Nëse nuk ke staf, ky është një tregues për ty. Nëse ty të ikën shumë stafi, të qarkullon shumë stafi, ky është një tregues për ty. Në qoftë se stafi nuk është i kënaqur me punën tënde, ky është një tregues për ty. Çfarë tregues jesh? Që diçka ti duhet të përmirësosh tek struktura jote, tek puna jote. Mbase atë punë që ti ke, nuk e ke të konceptuar mirë, apo do thua që shiko se unë këshu kam 10 vjetë, apo 15 vjetë. Po, gjërat kanë ndryshuar edhe brezi që po vjen tani, është një brez që ka të tjera preferenca, ka të tjera mënyra se si joshet, se si motivohet, apo si do të punoj. Kështu që mbase, duhet të analizosh në vetën tënde dhe tua shiko, qa po bën kjo biznesi im gabim, ose qa mund bëjmë më mirë kjo biznesi im, që unë të mos kem këtë qarkullim të madh të stafit. Çfarë është diçka që ky stafi që ikën, cila është arsyeja që ikën? Pse ikën? Atëherë, nëse ti i ke këto pyetje, mund t'i diskutojmë bashkë dhe mund të flasim për këtë më gjatë, për qarkullimin e stafit, edhe si të kemi një staf më të qëndrueshëm. Nëse ti dëshiron, mund të lësh një takim këtu poshtë edhe flasim për këtë.